Bashkimi Europian prej që procesi pas zgjedhur në Shqipëri të jeti pavarur dhe në përputhje të plot me ligjin. Ambasadori BE-s në vendin tonë Neto Resekui e dha deklaratën e tij pasi mori pjesë në një aktivitet të zhvilluar në shkollën e kuqe me rastin e një qershorit, ditës ndërkombëtare dedikuar fëmijëve. Full compliance with the rules. Bashkimi Europian ka theksuar rëndësinë e një fiale, ajo që quhet procesi në tërsinë e tij. Procesi nuk ka përfunduar akoma. Presim që ky proces të mbyllet në mënyrë të drejtë, të pavarur dhe në përputhje të plot me kuadrin ligjor. Dua të theksoj gjithashtu se procesi është një çështje shumë e rëndësishme, pasi Bashkimi Europian do të bëjë vlerësimin në fund të tij për pjekurinë politike dhe demokratike të vendit. Diplomati Europian e dha këtë deklaratë dy ditë para së premtes, ditë në të cilën Kolegji i zgjedhur pranë gjykatës së apelit do të shqyrtojë ankimimin e Partisë Socialiste, e cila kërkon të shpallë të pavlefshme fletet për kryetar bashkie të Tiranës, që u gjetën në kutit për këshillat bashkiak dhe mini bashkit, vota këto të numëruara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve.